Viti i ri 2015 tashmë ka mbritur në Shqipëri. Ndosë temperaturat ditët e fundit janë regjistruar në 0 gradë Celsius, kjo gjë nuk i ka penguar qytetarët e Tiranës t'i bashkojnë festës së ndrimit të viteve në sheshin Skënderbej për të uruar të gjithë së bashku, gëzuar 2015-ën. Ashtu si çdo vit tjetër, edhe këtë mbrëmje shumë persona u bashkuan me tingujt e muzikës, si dhe me atmosferën shumë gjyshe të krijuar nga fishekzjarët, të hedhura sa nga bashkia e kryeqytetit, por dhe nga vetë qytetarët, që zgjodhën pikërisht këtë vend për t'i dhënë mirëseardhjen vitit të ri 2015. Televizioni News 24 me gazetaren Ina Qirjo në shesh dhe moderatoren Ola Bruko në studion e lajmeve pritën vitin e ri, duke uruar në emër të stafit ton gjithë shqiptarëve gëzuar. 00 ora, gëzuar vitin e ri, të nderuar shikues, mbërriti viti 2015. Ina, cila është atmosfera që mbi zotron atje? Ula, mi broma gëzuar, ora ka hyrë 00:00. Ndodhemi në sheshin Skënderbej, ku gjithçka është e zhurmshme. Shumica e qytetarëve kanë respektuar traditën duke preferuar që natën e ndrimit të viteve ta festojnë në shtëpi me familjarët e tyre, dhe ndërsa krepat e orës shënuan 24, gota dhe urimi gëzuar bizotrojnë në tavolinën e çdo shqiptari. Uroj gjithë shqiptarët kalojnë bukur sot. Si keni kaluar deri tani? Shumë mirë. Ishit me familje, besoj? Isha me, po, sigurisht me familje. Me vështirë uroj gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gjithashtu dhe ato që kanë në katë Kosovës, gëzuar. Ky vit qoftë sa më i mbar. Nga po shkoni, ku keni menduar të festoni tani në këto orë të vi? Ne po dalim shëtiti tani, më mrapa nuk i dihet. Gjithë të mirat për gjithë shqiptarët, qoftë një vit i mbar. Faleminderit. Gëzuar festat gjithë mirat. Kënaqësi, lumturi, më siç e them, sa më i mbar. Do të shkoni, keni menduar të festoni diku? Do të shohim, ende nuk kemi ndër plan. Ishit me familjen deri tani? Po. Nata e ndrimit të viteve ka mbetur tradicionalisht një nga festat më popullore dhe më masive, ku të gjithë mblidhen së bashku, miq të afër, familjar dhe shok, për të festuar një vit që ikën dhe vitin e ri që vjen. Festa ka dhe ritualet e saj të veçanta, ëmbëlsira tradicionale, tavolinat e mbushura plot, gjelin e detit, dhuratat, por dhe simbolikën më të spikatur, babagjyshin e vitit të ri, që më së shumti besojnë dhe gëzon më të vegjlit.